Elio, çfarë të reja që kemi, çfarë mund të na informosh nga aty? Besa mund të informojmë që para pak minutash jo vetëm ekipet e kërkim shpëtimit, por edhe neve që jemi prezent në zonë dëgjuam thirrje për ndihmë nga rënojat. Ishte një zë mashkulli që kërkonte ndihmë, banorët që janë dhe banorët zonës ende nuk e kanë identifikuar se kush është, nga ajo që personi nga brenda rënojave tha është që janë disa persona. Nuk dihet numri sakt, nuk mund ta themi se sa veta janë, janë të gjithë meshkuj apo ka dhe femra apo ka dhe fëmijë, këtë nuk e dimë ende, por aty ka persona të cilët në këto momente kanë kërkuar ndihmë. Është janë në këto momente duke hapur një grop ku ekipet e kërkim shpëtimit të arrinë të deportojnë brenda rënojave. Kujtojmë që në këto objekt janë inertet e tre kateve që janë shëmbur. Dhe kjo e ka vështirësuar të masë punën e ekipeve për të futur brenda, për deportuar dhe për të nxjerrë personat e mbijetuar. Të gjitha ekipet e emergjencës ndodhen këtu, përfshirë ekipet mjekësore, emergjencat civile, zëvendës kryeministri, prefekta e Tiranës, kryetari i opozitës Zoti Basha, të gjithë ndodhen këtu. Zona më e goditur mund të them që është pikrisht kjo këtu. Po tentohet në këto momente nëpërmjet ekskavatorit të lidhet një blok betoni i cili në rast se lëvizet do të hapi një rrugë shumë të rëndësishme që ekipet të arrinë të deportojnë brenda. Qartë, aty po punohet në fakt prej disa orësh. Mendon që ky moment do të jetë më decisiv për t'ju ardhur në ndihmë qytetarëve që po kërkojnë ndihmë në këto momente? Ndodhe në vështirësi. Besa çdo moment që kalon është një moment të decisiv, sepse nuk dihet gjendja e personave që ndodhen në rënoja. Janë të lënduar, janë rënë të lënduar, apo se si është situata. Çdo sekond që kalon është një sekond i vlefshëm për jetën e këtyre personave. Qartë, sigurisht është e kuptueshme që ky është një mision i vështirë, por jo i pamundur, dhe për këtë arsye ka edhe një mobilizim edhe të forcave të tjera shtesë për të ndihmuar në këtë operacion. Po, Elio. Është një operacion i vështirë sepse gjysma e pallatit prej tre katësh është shëmbur, ndërkohë gjysma tjetër ka mbetur në këmb, por edhe pse është në këmb i pa shëmbur, gjysma tjetër është tej mase i dëmtuar. Dhe ndërkohë, të paktën orën e fundit për cilën ne po flasim, toka ka dhënë shumë herë lëkundje, duke sjell dhe lëkundjen e gjithë pallatit që ka ndenjur në këmb, gjë që sjell rrezikun që në rast se do të ketë një lëkundje të fortë, pallati mund të shëmbet dhe ekipet e shpëtimit në rast të parë janë të rrezikuara, dhe së dyti në rast se larg qoftë themi pallati do të shëmbet, shpresat e të mbijetuarve në rënoja për të dalë të gjallë janë pothuajse zero. Është një situatë që dhe të mbajmë shpresat që do të realizohet me sukses ky mision shpëtimi. Nuk dihet çfarë do të ndodhë, nuk mund të bëjmë parashikime, por e rëndësishme është që të jemi pranë njerëzve që kanë nevojë. Në këto momente po ngrihet betoni. Në këto momente ekskavatori po përpiqet të ngrejë bllokun e madh të betonit, i cili është një element shumë i rëndësishëm për ekipet e kërkim shpëtimit që të futen nën rënoja.